Nga 15 deri në 25 vite burg. 7 deri në 25 fillon dhe zhdonimi është paragrafi 2 në 100 deri 25 vjet burg. Kur marrëdhënia seksuale citoj kodin. Kur marrëdhënia seksuale kur janë në bashkëpunim më shumë se një herë me dhunë ose kur janë shkaktuar fëmijës pasojë për shëndetin, dënohet me burgim nga 15 deri në 25 vjet burg. Dënohet me formë, sepse këta janë të paraqitur në regjim. Janë minorenë, janë të dy minorenë. Armand, ajo është një moshë e vështirë për të dënuar. Ajo është një moshë e vështirë për të dënuar. Një madhë, nëse është çështja vetëm të dënimit, po e pam çfarë ndalon ligji, nuk kemi parë gjë. Me një fëmijë 14 vjeç, me një fëmijë 14 vjeç, por se ti në mënyrë se i cakton se do të dinë. Është të mërshme një